euro Të heqësh çdo qime Po, ke këtu e lart. Bëhet fjalë për asgjë. Si si? Me 5000 euro të heqësh çdo qime që ke nga këtu edhe deri këtu. Është për xhirimet Jaki. Jam për xhirime unë. Jam për xhirime për zot. Po Klevis, kam unë jo një shok që ta bo, ta bo, ta bo këtu me, me paruke, me gjona t'i bo, si ti doj kari për film. Mos Qa ta i thua? kari. Si do me thënë, Lek. Shi shi me thënë o shpulin qime dhe qa bën ai, monton. 500 lek. shi shi. 5000 euro. Po e pranoj. O Klevis do me tul Olci, do me tul, do me ta fut. Jo, jo, 5.000 do me euro, tul, do djali. me marrë 5.000. Jo, jo, unë Ore çuna, ore kozak. Shpërndani live-in sot Klevis Çela, heq mjekrën, Iki, mustaqen. kozak, mustaqe mi, unë të vetullat, s'vure asnjë lek, ti, na e Heq pa të lekë. qerpikët. Se paguan çuna na 1000 euro, Një të mas dy, 1000 po euro ndodh. profesori, 1000 euro Fabio Lala, ti s'vure asnjë lek. Hajde si çik 300 euro, hajde. Po Filli, mustaqe mi, se do të hapësh lojën, ti, do adrenalin. ti. Shpërndani live-in. Do dhe me dënim ti piçkë. U Klevis. Si e lea me për tanga. çfarë, Po, pas ke një lule ku TikTok. po prof, si e lea me tangat bluta të kuqe. Kuqe. Ja, ja, se Po më qa tanga, qa tanga, vllai, mos bëni muhabet e tanga, se është Klevisi për këto muhabet. Jo, jo, i thash unë nuk jam dakord. Po, fole si Po jo, burra. po te të doni ju se bëj unë. mo. Jo, jo, po nuk jam dakord unë o prof, unë do të dal kundra ta dish. O fole si burra dhe vlla, është o të Si si shpërndajnë. bën ai, do dal kundra Po, i muhabet. si bën. Hajde Ej. këtu, ore, hajde këtu, o intriganti, intriganti. Në rregull, o Klevis. 5000 euro të heqësh mjekrën, mustaqet, e, vetullat, qerpikët dhe flokët. Kjo po, këto jam dakord. Jo, Nuk e bëj, qerpikët vlla, jo, nuk po e bëj ma. se jam për film, shoku. Jo, që, jo, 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 vetlat e qepikët, jo, është. Po po, Po, ja, asgjë, vlla. vera, ja, vera, e pekë. Nuk të Ore, mjekrën e, po mos isha për film. Qanje, e. Ore, dale çike, dale, dale. e. Qanje. Pablo. Dale, re, e, djali, dale, re, Pablo. dale. Mush telefonin se me na pranu lojën e shu gëpi na mori Vazhe, 5000 euro. vazhe. Mos do të të çojmë te berberit qethesh t'ja bëjmë me 5000 euro. O vlla, po mos isha për film, e bëni me hapim lojën. Po çoni me Ore adrenalin. vlla, nuk do qethesh te berberi, do qesh tu ta. Por vetë që vetë vllave, qethesh ato llac, e lini me dënim edhe me mjekër, komplet. Alo, Jore, Vetë vlla jore. dio, si prek kur Alo. bot. Hiç. po drillon. Po llac po, edhe mjekrën po. Po, Ore Albi. Kupton? Po janë për film, Ore o ka vlla, ardh, hajde aty ore ka ardh Kozaku thot vetëm me tanga thot. Jore, o qa Po futen tani më na vlla. ngacmoni me tanga me karin pis atje se. Jore, O jo. Kozak, Kozak ik Ka tani. stresove ti, do të thyem telefonin ti o Fabio Lala. Më fal. Po më ma fal. me tanga këtu ti, djali. Okej, Mirë, më fal. heqim Nga trosh ti tangat. duket, mo. O Klevis. O Kozak, Po, se po, vlla, ti, ik, o, ik. Fabio Lala. Më fal. O më fal, Klevis. Më fal. Klevis. Vllai. I Na i theva heqim telefonin atë. O Klevis, Ju tani i doni heqim sharë, si tangat. keni punë. O Klevis, E theva, i heqim vari, kari, theva i heqim telefonin. tangat, vlla, do kërcesh pa tanga. Si pa tanga. O Koz, ti si ka Shteu dhënë me akoma tanga, lek të o, para. shok! Unë jam Mondi. Ore hiqi tangat, do nuk ka gjë, o vlla. Ore tanga vjen monda, o shoku, jo unë. Qa po Ore, nga tron ti ala? Hiq tangat edhe kërce Van Damme. Ore qa ka djali sot o? mo? Kush Mirë, e që komentet? Klevis, 10k. Thot Kozaku t'jap 10k. përndani live-in, o çun. Kush e që Kozaku, komentet? o mos i shok. beso Klevisit, s'ka dhënë 300 shën Ka tjetër Kozaku. internet, o Theu që Jo, hajde, thuj Kozaku. O Kozak na ka hi teli nesët. Kemi dhënë 1000, unë 1000 Thuj bro. Kozaku do t'japu, do t'japu. Thuj Kozaku ti do t'japësh ti 10000 euro me Kozaku. string, po, me string. O Kozak do t'japim 10000 euro dhe Klevis. Të fusi gishtin në byth Kozaku vlla. Si thua? Hapi komentet kush sha blok direkt, çim do të Apo shaj. po për mua kështu ai, si thoni ju? Po, Se ju Se, e thoni një sekond, o Klevis, se nuk e dëgjova se s'kisha vënë syzet. Qa dënimi do bënte Kozaku? Të fusi gishtin në byth djali Kozaku edhe. Te uloritja Hapi mi kështu. komentet, djali. Me ato mustaqe ti di si mustaqe e mi. Po çuna, hapi komentet, kush është tu? E kam me foto, e kam me foto Hapi Kozaku. komentet, marrim përgjigje nga Avera, do shoh. Tani do lozim na i loja apo jo, apo do na Unë tham ta fiksoni bëjmë kështu një me lojë për këto nxjerrje. Dënime, se s'bëj unë këto dënime vlla, harroj. Thuj 10k tanga Mirë. thuj. Ashtu si thot Futet 10k. det, o vlla, nuk futet në det ai se nuk ka internet të vetet deti. Turn S'kam on. internet vlla. Nuk ka internet e çuna që të dalin në Çuna. shtëpi. Dhe si me llogari O, djali. o prof, e kam një dënim bukur tani më ka Sa ardhur njeri, në mama mend. Vera. O Kozak, o o Kozak, o o Klevis, se na bëni me në port Kozaku. O o Klevis. A pranon dënim? A ke a flasin tre ligosisht o çfarë? Jepja me fustan, ta bëj dënimin ai nuk e lë, ta bëj me fustan. O o Haver, prit, o Haver, prit. Ça the shoku i profes, shoku i profes, prit një sekond, prit një sekond. O Klevis. Ore, o profesor, thuaj atij shokut të ndonë, Ali Rehat, o po ben, Ali Rehat, o vlla, se na qive maçet, ke katër ditë, na lidhe. Ja kam thonë, o Kozak, po s'e pranon. Ja thash për zotin. Po, O Klevis, o Klevis, a e pranon, a e pranon dënimin të futish kokën në thes të miellit komplet deri këtu? Po s'di mos gjë, mos di gjë që kanë fabrikë mielli unë di apo çfarë. Pa ke thes mielli o vlla. Ua, ta kesh në afër të Fabio Lon, Po, që asha po Fabio, e di çfarë të bëj. Te kemi atë të gjithë që ne vrikosemi Jo, për jo, momentin. jo, jo të fusi kokën thes. Ja është veshi me të si mos acaron ky fusi Fabio Lon. kokën. Ky me mos një streson kokë me fare ujë, mua. Dhe ta mbaj Ky aty tjetri e 5 përforcon minuta. ky. Po vdes ashtu o prof. Ha? Vdes ashtu i përlesh. Unë atë vdes i shpëtoj me ndonjëri. Ore Nazar, po flas na i mbathi o vlla. U lordi shell. E çuna. O, Nazar! Kozak në shkolla. Na kry, valla. Tani këto muhabete. Ore, ore Kozaku thot për zotin thot, thuj ja hap unë 10 k thot Doni tanga, vetëm na na mute. shau kokën. Po, Çela, dëgjoj një sekondë vlla. Ë, ke vezë Në ti e ka o Kozak. O o Klevis, se thash Një Kozak. sekondë, ore, a ke vezë o djali? Ha, vezë kam, o si s'kam. Sa vezë ke? Po tani sa vezë do japësh ti o vlla se ti Puna pas na e hodhi ca si zemra motrën një të ty pikë. dy arga me Hodhi ca vezë. zemra një pikë. Jo, re, jo, boni jo çik ti like. veç, o jo, një vezë. Boni çik like, të shpërthej. Një vezë sa ti bi vezë, si se po. Ja mund ta mori milion. Ore ta s'të lëna. Ore na Ta lini, s'të o vlla, lëna, na qishte. lini, ore na Ua, lini, ore. Fabio Lala, na qit. A bukur se të kërkoj o vlla, se s'ka ndonjë turp. po. Kërkojnë të gjithë ngelen. Edhe na japin plot ndihmojnë na ha vlla. S'ka ndonjë gjë. Jetësore është, njerëzit që ngelem jemi. Ore Gjithë Fabio, në brojtë njerëz jemi që rritur. te, Kujt e kemi ka shok. ashtu bravo. Jam ta men, jam thuj atij shoku Fabio ta emëron për vete thuj fustanin. Unë se bëj dot ato të ndihmoj. 25000 euro do do t'i jap edhe mjetin që lëviz vet. Po, po, unë i qi motrën vetes, ja i me thik, i shkërdhej rrot në pjesë. S'dal fare te rruga atje. I qi motrën në pjesë, po e O, bëra atë Kleviso. dënim, po arrita. O, Po ti kur e Klevis. bëj atë dënim, unë vetëm po të më ke i kur truri, të kem shkar vlla, O, ti je për te Klevis. pesa. O Se Klevis. bëj unë atë dënim vlla. Klevis, Labinot Rexha Aro. u vesh pa pa lek fare. Ha? Labinot Rexha e veshi pa lek. Jo vetëm Labinoti po. Po ç'më duhet mua kush Mu Po, flas i për fundit veten, vlla, marr- nuk i më duhet fundit gjë mua marr vlla. me. Jo, jo, jo vetëm Labinoti, po ai nuk po ashtu e kupton, se nuk duam të krijojmë kështu. Ju po Ka flisni për internet me mua shku vlla. te varreza ato çuna, nuk ka internet. Ju po jeni këtu Jo në kështu lojë me mua, po dënimet më jashtë thoni, po më thoni mua vlla, jashtë po më territorit drejtoni mua, shtëpisë unë po nuk i ka them se nuk i bëj. ban dot se s'ka Jemi internet. në lojë këtu, Ore i Po veshin të çuna, gjitha na dhe stresuat, s'ka u ndonjë stresove, gjë. u stresove, u stresove. Po, Po men. ç'keni jo vlla që stresohemi ne vlla. Po Klevis, a e showman e Klevis? Ore Qa pyete ke pak ti, atë je me shokun tonë mua ti thuj. po ja, po je me Ai bën Arushën. gati ato 25 thuj të veshëm unë. Po prit je, kush i jepi Po, sa po, 25? kuptoj. Ta mendu jam Tu thush. vlla që qi, se na hoqe trurin, je me mua ti apo je me Fabio Lalën? Me ty deri vdekje. E, nuk e gjon Fabio Lalën, ç'a po na bën Fabio Jo, Lalën? i apo jo? thash Fabio Lalës, Po, mos fol rritet. asgjë. Po ka që shpara, na stresoj, na Po qi rritet masë, ka na- vajtur 30000 lekët. Po, fal. Ja çojmë Po, po fal. direkt. Fal. Më fal zoti Qeli. 30000. O vlla, na nxit jetën do, bëjmë na një lojë tani. Ore të për qeshim, ke të qeshim fetojmë populli. 30000 dhe është njëri që e njeh. 30000 thot, ai ka hyrë lojës me dënime thot. 30000. Po nuk e bëj unë atë, o sho, pasha, nuk e bëj atë vlla, se bëj dot. I shive motrën dhe ti. Në ka vlla vlla. Nuk e Po bëj ti dot. Klevis, o Klevis i sekond. Ti ai ja këto filma shkë, ai ja këto filma shkëdrilon Hoxha? Se po thoje si janë rolin e filmit. Po Ore, Drilon, je mirë ti apo jo, po s'qa jam, unë, karakurv rrugësh. e. i bëjmë Unë jam thirrje mashkull, Drilon o, o, Hoxhës. sho. Jepi një rol Klevisit ku të jetë si pederast e filmit. Të Po s'jam lutem. onda vlla. I bëjmë thirrje Drilon Hoxhës. Te filmi tjetër jepi një kle, një rol Klevisit ku të jetë si tip pederasti. A Po ka i dhe telefon? këtë rol, O, ne o, prof, financojmë te filmi. o prof, a ka telefon tjetër të qenë numrin e Drilonit dhe në merre live direkt. Ç'i si bën ai? E, po vlla, Jo, do pas të ta financojmë zhon. filmin e Dje, Drilonit. dje, profeta, të në me Driloni të pa telefone. Vene tani live direkte. Ta bene. Bëj ti kafe, ti. Ti. Po që na ka gjetur edhe. Nëse o Klevis, gjoj sekond vlla, me tanga nuk bëhet se është dënim i rënd vlla dhe ke të drejtë. E kupton? Po jo, çfarë thua, po të kam. Mund të dukesh edhe keq me tanga kështu aty aty. Pa mirë, Ore, po mos si e nuk mendo ka pse fare, zgjet lere, muhabetin. anulo. Nuk le, nuk do të të shikoj me tanga. Anulloje dasmën. Tani, tani. Profesor, profesor, Po. nuk ka pse zgjet tani, e lem, nuk bëhet, nuk bëhet. Nuk bëhet. Nuk Tani, bëhet. Levis, e lëm tangat, vlla i heqim. Sa ma caron ky mua, o zoti i madh. Po shiko, se s'ta shoh. Do më lë pa telefon mua, me shia rrok. Ore, një sekondë, o vlla. O Klevis, se mos nuk e telefonin. kup, o Klevis. Vlla, se mos je keq kuptuar. O vlla, jo me tanga femra shor. Si si Se mos bën nuk- profesor. O vlla, ka tanga për burra. Ti sjellin fiks për burra, rri qeti. Ta ka tanga edhe për burra? Unë se di kjo është. Pyet kemi njerin që bën TikTok, ai preferon. Tani. Klevis, si do bësh vlla? Po vllai, Jo, do jo, bëj jo, na jo, lojë, jo, bëj na jo, lojë, jo, se kështu si keni nisë ju s'ka lojë. Nuk kam unë, më nga më ngatroni mua se s'bëj unë ashtu. Okej, mirë, o Klevis. Dënimi e simbolik vlla. Ke vezë? Po, kam thashë që Po mirë, do zjesh dy vezë vlla dhe do ta mbash njërën këtej, njërën këtej. Ato duan gjysmë ore dhe, do qim kari dhe me vezë gjysmë ore. Jo, Na re e di pesë të minuta. nuk kemi vezën në koka ti Petruga. pima. Çfarë? Jo, e, atë dënimin tjetër me vezën. S'po ta them unë se mërzitesh ti. Kë vlla? Atë Si ka vlla. Po ti qa tani, lere se kemi filmin para tani karin pjesë. Po ç'të keq e ka vlla? Ore, ti Ore, vezën, ore Një Klevi, sekondë vlla. Ure, Dale, si dale, në shqip, vezën shqip. ti vlla? Po, Nuk e po, kam shumë po dhe mene ha. se shkuni me trita, me tritra mojve. Me tritra. Te mi shkuni me tritra. Ça? E? Me titra, me titra. Qa na qari kari me tritra atje, kot. Edhe qeshmi dhe na qani dhe karin, bëni meme me tritra. Mire kaj, edhe ju me tritra. Karin pjesë. Jo ma bete. Po Me tritra titulla, o njose. Klevis, titulla, titulla, me titulla, jo me titra. Bëjo tamam valla, se duket që është për qeshur. Me Gjëra çaj me bëjmë? dhe me Paulin e karin pjesë. Sikur se shkojnë njerëzit tu. Unë jam Tani, i bëj unë reale. Që të qeshni juve, për zoti, pa ile. Po ku di gjë unë se Qeshin sa. gjithë atë katër danët. Qa na qani karin, për një kaq. Shkrim, tritra, atje me shkrim. I qitë rope, e mbuluat fare video. Po çaj e mbushin? Ja fusin karit me dacka. E kam pa i video se të kam vdek të shesh, kur thot ajo, ajo moderatorja thot, po vjen Klevis Qela dhe na ndëroj gjithë shqiptarët. Unë e masha dorën kështu, kim thotë pse ma dorën tu. Tani Mos Gjela, vdek shkurë Klevis, mos E, vdek shkurë. e di si është muhabeti i Fabio Lala. A, Do pa. të kem në afër me këto nerva që më bën. vlla. Po bëj shaka, Për momentin, vlla, për momentin. Çe ishe bë? Pak shu kur fëhet truri. a bëni çik Je. follow jeni 2000 veta. E O kupton, djem. Shumë acaron keq fare këtu kur bën një Follow kaq. të gjithë, Ç'më? follow, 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 follow. follow. Ku qa tipi je, Follow, o zot? follow, lart e poshtë gjithë. Nga të gjitha live-et shtypi. Mirë e ka që ta acaron, po edhe qesh ka një qeshje. Ore Çela, dëgjoj një sekondë vlla. Tani do lozim tamam apo jo? Do lozim o do Vlla. lozim. Ta baj. Tani dënimi do ta bësh me vezë. Po kam pi. Dhe got bjerë. ose ta mbash vezën me lugë në gojë, ose ta mbash vezën direkt në gojë. 5 minuta. Që na nisja që e bën këtë na mbash në gojë. Jo në lugë, jo në pirun, pirun. Hm? Ça ça fitojmë ne ashtu, ça fiton zoti Çela? Në pirun. Po do ta mbaj në gojë vezën vlla 5 minuta, Ose në Po ça pirun. fiton ashtu? ose do ta mbaj me pirun. Do vej Po. pirunin, në krye të pirunit do mbaj vezën. Po, bravo. 5 minuta. Në 3 vjetë. S'na gjeti belaja me shqipsha. Po fitoj 400 euro. Për zotin. Jo, ka Sa e 50 morre? për zotin, se janë shumë, se shk- shkojnë shpejt 1000 euro, ka 50 njerëz si fillim. Ore na e një tjetër më thonë. E, qa më duhet mua vlla që unë ti? Unë ba një mjere, një mjere unë ba unë. Unë ba një mjere unë. O Glevis, po Unë dhe kam bëjmë ishi, bajnë, vlla. po dhe bëhen Ja, ishin mi lojë o lojë, vlla. Një Se sa mjere të hapet ti, një loja mjere do ti. O vlla, Një mjere do bëj profesor, një mjere ti vlla. Nish- Ata jo- ti ta hapi lojë. Do ta mbaj ose nuk do ta Ta mbaj mbaj. kam Po unë. si jeni, o Fabio, si jeni ju që boni një lojë, ju, ju sa të humni lojën, lojën, një Ore, lojë. po Po, bëjmë këtë lojë, o, o Tani, Nazar. Po bëjmë Ti këtë ka lojë do veti. me 100 euro deri në 100 ditë, euro, në zef, ta në mbash bëjmë në gojë 2000. 5 minuta, ose drejt për drejt ose me pirua. Me pirua, ku bëhet vezën me pirua, se qive rrok. A se Do ma, mbash Me me qive lugë. karin me pirua tani të mbajnë vezën do bjerë vlla. jo se Dakor. zbjer, zbjer. Mbaje me Se do lugë, vi do një ta mbash me moment, lugë. do vi një moment do ndrihet nofla, pa pa pa. Ajo, ajo Po, është lezet. Dakor. Jo, mo jo, o Fabio, le ta mbaj me lugë, o vlla. Po 5 minuta, ha? Po 5 Jo minuta. 5 minuta se shivera. Po Se tani ban dot shqiptarët 5 minuta. unë- Tre, Po tre. prandaj s'po e pranoj e live-in tjere, kur që ish parë pa hyrë profesori. Na s'po e pranoj se ke humbur 1000 euro, e të ka ikur truri dhe do. Çela 3 minuta pazari i fundit. 3 minuta pazari i fundit, ta mbash me lugë. 3 minuta që janë. Jo, jo, 3 minuta janë pak, o prof, se a ka bo 3, 4. Hape, 3 minuta, 3 A minuta. ka bo 3, a ka bo 3. Mirë, Hape, okej. 3 minuta. 100 euro gjithsej, ka 50 euro. Po pra, 100 euro. Do të shqipe, po do Okej. shqipe për botë fre vëlla. Si Tona, thoni? të Eh? gjithë në lojë ta Dale, mbaj dale, Klevisi prit, në gojë, prit. 3 minuta. Me Vezën çfarë shkollitje? Me lugë, Me kesh, me kesh vëlla. me kesh 100 euro. Nuk dua as avion as gjë, dua kesh vëlla. Okej, djali, në rregull. E mësuam Okej, rrugën, po mos si, ki si do merak. lozim, një të tre, unë tek kum. Si, në të dy është shok. Ha? Ore po, jo ore jo, ne të ore, siç ta Klevisi. Ne të tre Jo, tek. jo, unë e Klevis, ju të dy është shok. Okej, hape. Po si do lozim, unë thash o vëlla, s'pendosa. Ore thash, si do Keli, lozim. U kokë shpull, jena ne të dy këta të dy. Mirë, ose flash e gjithë, i flasësh lojës, se s'do merrem me Do hape lojën. o. La Firon Tani është ka e ki shumë. kokë shpull, a? Ah. Kokë shpull, Ah, La, po. La Firon. Tona, Bëni like, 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 like. Futi me like, Bëni like, like, të Tani, gjithë. do ta marr- ta marr lojën, Jep, jep, jep. Gjete këtë Po ke lali ti o profesor. U dorëzuaj, re, o, vëlla. Del live-i Luadin këtu. ta. Ja shfikur telefoni valla 100%. Ja shfikur. Do ke telefoni. rënë bateria vëlla, do ke rënë bateria djali. S'ka karikus djali. vëlla. Una, po s- follow krejt çuna, qa jeni këtu na boni follow. Na bëni çik flow. vëlla. Na boni follow Po, ti bëj të një TikTok-a, mbaj, fare. një mijë Edhe profesori të TikTok-a, 130 mijë, qa 1030. Edhe Nazari këtë TikTok-a. 130 mijë na duhen. Më Edhe bëni një çik mijë flow follow mua, duhen sa zboti profesorit kapën. Nazarit, Fabio Lalës. O, Unë zot. zotit gjithë. Tani çdo njeri ka lokalin e vet. Edhe edhe Nazari po të humbi mërzitet vëlla. Pavarësisht, e kuptoj edhe profesori, po të humbi është adrenalin lojë vëlla. Edhe Normal që Fabio mërzitem. Lala. vëlla. No, ato Mërzitesha, jo, por se kemi mërzitem, ne po me njëri tjetrin mërzitem, na gjë. kupton ti. Për Klea jam psikopate, për Po pra, Anën po, da, idiot ti. ja shfikur telefoni. Buzas më don ti. Mund dushe ike, Një vllai. në formato Ta piloti. them unë, një sekond, ta them. Pike. Okej, në qoftë se doni me e quj me hile, quajnja. Po se meritoni se unë Ore, hikam. ore do të hapësh lojën në Klevis apo jo, se i ka fare. Po me çaj kemi. jo? Me të njëjtin dënim, më shok. O Alma. Mos qaj me profesor, aman të keqes, do fillon të qaj me ne. Çat unë e kam fajin. Bëj shurrën pastaj. Uy, iku zari fare. Klevisu. Këta e kanë kështu. Që ngjan me qitën, vëlla. Fabio Lala, dera vetë. E gëzof kjo, o, vëlla. Iku ky në fillim. Faleminderit. Tani pa ikim profesori. Tani e kem Paqe s'morë do tre tani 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 e ke mërzit profesorin ka drejt. Ha? A mërzit profesorin. E pse u mërzit profja? Po i tha hape lojën, hape, hape, kis pe hape. Ti hape lojën e Klevis, mos rri 2 orë tani. Ore vlla, po me një dënim, ndryshoj dënimin vlla, se që e bëre gropë vlla. Qa ka djali? Profja pas ka mbyll fare. Se ka mbyllur. është. E ka mbyllur, e ka mbyllur. ai. Jo, ore, në live është, qa e ka mbyllur. Tu e ke në live, vlla, qa e ka mbyllur. O Klevis. Ta të mbyllur, tre, tre lojë morëm ne. qa. Me një dënim, ndryshon dënimin, O e vinë e dirë, vërtet. Mbaj me këto bet me 100 euro, po Klevis. ndryshon dënimin vlla se. O Klevis, s'ke pse me ndryshu dënimin, vllai, se, se ata po lyjnë për këtë dënim. Kur të- kur të marrësh punë me këtë dënim, janë fiksu me këtë dënim. Qa ore, morëm tre lojë rjesht, o shok. Po pra, po kanë humb 300 euro djem për atë dënim. Tani qa? Ore, tire, sufllaqe Ka gji, vlerë. nuk ka vetëm sufllaqe ti. I futen në një sanduiç, i ndryshon në Ore, bet, ato panin menu. e kafshume. O panin e kafshume. Kanë humb 300 euro çuna. Ja, erdhi prap djali vlla. Po pra, po nuk vehet në pozitën tonë, na kemi hup, kemi humb 300 euro vlla, tani do ta pranoj dënimin Mbaj zoti me këtë- Gjela. Me këtë bet, me 100 euro, po po ndryshon dënimin. Do ta Katër mbash minuta në do gojë. 4 minuta vlla. Në 3, gojë. 3, 3 lanë. E, kur humbet ti vlla, rrisim ne vlerën e lekut, vemi te 1000 euroshi. Sot që po humbasim ne vlla, ti thoj, po ndryshoni dënimin. Jo, jo, hajde me këtë dënim, vëlla, se atë po i thosha, prof. Me këtë Ore dënim. çfarë muhabeti bën, o çela. Derisa ta bësh këtë dënim me këtë O dënim. derisa ta mbash Po, koj 3 e, jeni minuta mi nuk 800 ka. veta, bëni like e të gjithë. Po vlla. hajde se Duhet s'na ta lënë bësh, çuna, bëni deri 500 500 euro tre këtë pikë, sigurt që do e fitojmë. Ta Pastaj mbash mbrapa të para shqip se publikut. pse si e? Çuna. Like të gjithë, like të gjithë, like, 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 like. Share të gjithë çuna, share, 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 Like! share, share, Like, share, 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 like, share. like, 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 edhe like, edhe share, like. Share të gjithë, Like, o çuna vetëm dhe me like, goca. vetëm me Share të like. gjithë. Like e gjithë, burrash. 1100. Ore çfarë vezën do maj pirunin në gojë, o shoku. Qa piruni Po mbaj thua? vezën gojë, o vlla. Po piruni, a ka pa, a pa pas vezën mrena? Do mbaj, jo nuk do ta mbaj brenda vlla. Do ta mbaj, do fusi bishtin e lugës Po? dhe do ta mbaj në gojë, ndërkohë që e ka dhe vezën aty para që e shikon. E Unë kupton, thashë do ta ta man mbaj gojë o vezën para. burr. Unë thashë ta man gojë o burr, po harxhum gjithë këto çuna për Do ta mbaj në gojë ai, por do ta mbaj me distancë. Po Me cil do man terezi, tani? me lugë. O vlla, cil do man në gojë se s'pa e kuptoj. Ë, Do mbaj munda kari në gojë. Monda do thiti kari. Edhe mbaron punë. Ruanda. Po të kupton. Do e mbaj në gojë tani ai. Bravo Klevisi, bravo. O, jo, në gojë e ban munda, vlla. Nuk e shuptove ti, djali. Po çuna u rujt zoti u rujt. Po Klevis, ajo oferta u rrit vajti 50000 euro vlla. Nuk e shuptoj ai shoku jot më duket. O, djali, Nuk e ti di, që po po. flet anë, vlla. Lere Nuk del s'ka tu vlla, në s'ka kamerë. shumë. E man monda na mundi kari në gojë, djali. Klevis, Me pikë na e morën vetë. Ma janë gojë shpejt. Ma janë gojë sa shpejt. janë gojë 3 minuta vlla. Qa të mbaj? Të bëj Bishtin e dënimin, thoje, lugës bëj me dënimin. vezë. Pore, ja kush Po duket. shelbi. Po, futen gojë. O më shel, më shel, po të rujt zoti. Ha. Do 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 par, o çuna, se kemi dorezën. Do par ë, do par minutazhi. Po, Ja dhe Luka, e dale ti falenderoj çik ton. Shtipe minutazhin, shtipe minutazhin se s'ja quhet. Kolopushi, tu volo, fo. Kolopushi, Më në fund do bëja kas, o vlla, me zi morëm një lojë. Tu Ne volo. morëm një lojë që ta mbaj djalin në gojë. Zoti, mike, Tre faleminderit. minuta edhe moj, edhe moj, edhe moj. Ta mirë, Djali faleminderit lugën do ta shtrëngoj dhe vezën dhe Agim, lugën do ta Clement, mbaj në faleminderit, gojë. Shqipe. Dhe moj, dhe moj. Ua, ne thot. Po çuna më falni se s'u kom falënderuar Na, në shtëpi se është faleminderit, më Tirana, ma bëni Usa, hallall. faleminderit. Respekt e gjithë me tre pisha çuna burra goca. Faleminderit. Shok shoqe. Respekt. Çuna më bëni hallall për zotin E, se çka më po si ta gërbuar. hapim lojë, që ta hapim një dënim tjetër vlla tani, që ta bëj dënimin. Prit prit një masha dënim. O shelbi, trujti moti zot. Prit, Në prit, lojë, pa do që ta Respekte, Po prit do RG, hapim lojë. si respekte, ta- o bes. Si ta masësh O o bel, vlla? faleminderit. Levis, këtë lojë do ta hapim që të shikojmë sekondat. vlla. Hape lojën. Okej, e, çuna, mos gjoni gjë se do mbaj do Mos gjuni asnjë gjë çuna. do bëj dënimin tani. Marrim dorezën. Te man gojë tani, prandaj du të shohim minutazhin. Jo, jo. Se ta man Do ta gojë. mbaj gojë tre Luga, minuta. Luga, vlla, ja. Ta man gjoj, ta man gjoj. Jo, ja, Pranoje? është Luga, veza, është Luga, Mirë. është Luga. Pranoj lojën? Mbaj, gjë do ta mbash gojë po pa duar. Po normal, çfarë duash? Ashtë. Do ta fillosh nga e para, mos kemi llafe. Po po, qofsi bi veza normal nga e para. Mbash gojë pa duar tha more. Ore, prit se fillova para koha, po se pati, jo, kota, më na bëni kote, karin pirë. Mirë, okej, vazhdoje prapë, s'prish punë, 3 minuta. Po po, 3 minuta. Mbaj në gojë mos lëviz. 4:31, 1:31 maron. Po. Hiqe dorën tjetër, o vlla, hiqe atë dorën, se ashtu nuk shohim na. Po ja se ka tur, po vlla është i turpshëm se ka për herë të parë Mos djali bën, po e mos mbaj. bëni me emër rëp të shtëpisë. Dil pak kështu profil, dil pak profil i bukur, dalish pak profil. Ah, bravo. Pak më kështu, më kështu. Edhe Ah, pak, fiks. Le, le, mos lëviz me. jo, A le s'quhet. s'papim dënimin apo jo, vlla? S'quhet. Apo t'ja shi rob vezës, edhe kush e ka bërë vezën, vlla? Po lëviz, po mbaj në gojë tani, mos e hiq nga goja, vlla. Mbaj në gojë. 55 sekonda maron. Po. Në shtëpia ma ka mirë kështu. E mban o burr, si se mban ai është profesionist. Jo, vlla, se se po të më mirë për të qeshur vari karin. a. Po Klevis, tani o vlla, do bësh dënimin. Klevis, Po, po, bi. një sekond, një sekond, o Klevis, prit, prit, një Klevis, sekond, bëja merr mute frymë, këtyre, prit. bëja mute. Klevis, Bëja prit, mute. merr frymë. Vlla, Klevis. ke tall karin me ne tërë mëngjesin kur pritja unë për dërguar lekët. E kupton? Bëja Kështu që mute, o, mbaj Klevis. gojë tani vlla dhe rri serioz. Bëja mute, o, Ah, Klevis. ashtu. Bëja mute. më. se ka emocione. E ka me emocion. Rri, rri në profil, rri në profil se duket mirë kur e Mbaje kam drejt, gojë. ore, mbaje drejt, ore. Ore, dil drejt, dil, dil në profil, e kupton? Rri thjesht i radhë. Mu që shqun ato illa, illa në qiell. Ne ta marrim në këtë lojë, marrim dorezën. Ra pini motër, se atë marr vezën tjetër, më fal. Valla, si të ra veza? I ra me rëp shpia. Po po tani ka prej fillimi, po ti U vite thyet veza pini ka prej motër, fillimi. valla kjo. Pri fillimi, Po po. 2 minuta 20 sekonda. Po. Ule kokën poshtë, ule kokën. Dil kështu në profil kur e ma tamam në gojë, ha bravo, aty të shko. Ha, aty du. O, vlla, Nuk e nuk mos e shty kokën para, Si s'ka mos e- problem. Si me Ai sa zëvend, hyn vetë në shti, s'ka gjë. sikur me zëvendësu mondën. Hë? Ore, po na rini shik me llafe. se. Po vlla, po tani ne nuk do qajmë se po e mban Do në të gojë. komentojmë, Po do komentojmë pak. Bëj mute këtyre si gjonë vlla. Po vlla. Jo, nuk nuk pranohet. Po të na bëj mute, Po nuk po pranohet. bëj mute ose s'ja vlen, e kupton, unë i lë për kastile që të e kupton. Jo, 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 po nuk Çfarë kuptimi pranohet. ka, po ja bëra mute. Jo tani, Levis, mbaje në gojë, o vlla, mbaje në gojë me stil, mbaj qëndrim drejt, përkule pa kokën para, edhe e përballon. Po kujdes se mos dal bitha mbrapa. Luga vlla, po s'po mbaj gjë në gojë. Sa bukur e the. Ste jo, një minutë e 13 sekonda ka fillu. Thithe pak, Levisa thithet. E thith dot? E 25 maro Klevis. Dekra Klevizio si e mbaka në gojë. Një 25 maro. E, do rish mirë ti ande apo? jo? Ish prapë. Ri ana i pjatë me sallatën. Po lere ose hoqi na goja, lere, të kam vlla, lere ta mbajnë gojën. Po Glevi, si të duket kur e mban gojë? Po çuna na boni çik follow. Në gojë e mban mund Allah, unë po bi Po të çuna jeni na këtu. boni çik Unë follow mbaj krejt. Ore, Qa Është jeni luga, krejt vlla. rreth e shen na Unë boni veza, follow s'mbaj ti bëj në gojë. 130.000 edhe 1000 në vetë. rregull, ha. Rrep shpije që ka. 130.000 havera. Ore, sa centimetra është ajo luga? Paska goxha bishtin e gjatë. Se pas këm besu se ma ka kaq mirë në gojë. Po, në jo burr çfarë thua ti? Për dënime është i pari ky. Është bë profesionist. Po. Po, ç'na ka qetur? Me eksperiencë, valla, me eksperiencë. Na unë ta zemra një pikë sho çuna. Ti Fabio Lalës do shku lesht e kokës me gjithë do të bëj. Tani, o Se ma Klevis, caron keq mo. ky. Po s'thash gjë më vlla, nuk thash gjë. Klevis. Vetmi që ma caron Dënimi ky radhës, lloj është ky. vlla. E përforcon Qela. ky profesor. Dënimi, dënimi i radhës është vlla, ta mbash në gojë pa lugë. Ja sa është gollitja vlla, se tani do Po shoku pa i bëni 3 minuta ki? Tani vendos unë këtu te lokali. Mbajti po, 5 minuta, ai po e mbajti me shkëputje. Mora tre lojë me të njëjtin dënim vlla, jo Okej. pranova. Rritet beti. Më keni 300 euro borxh të dy vlla, tani për momentin A me quhet, lojë, me a kollitje. quhet edhe ajo se hika nga loja unë. Me restorantin jo. Quhet edhe ajo që si isha unë. Po çfarë thotë sho? Ha, E quan djalë, ku diun. sa është Tani unë s'po kollitja? shtihem me internetin e Italisë, o vlla. Po vlla, po çfarë ike ti ike një minutë, një I sekondë. kemi 300 euro vlla, ç'a të bëjmë? Çai ne ishim Okej. ne ishim 20000 pikë o shok. Tani ta mbajnë gojë 5 minuta, jeni dakord apo jo? Të të më në Ta mbaj gojë. direkt. Cil, cil me mbajt në gojë? Po vezën o po. A ta fusi komplet në gojë? Po ta mbaj brenda dhe mos ta thyej. Okej. Më ra Mos ta bateria. thyej, veç. E u mos më sakt, po ju që na kuptoni, mos ta kafshoj. Mos ta grici. Ta lëpim. Ore, me, ore, rrite betin o vlla. Me dënim prapë me një Da, po. dënim. Okej, fut vezën në gojë. Po si çfarë tipi? 5 minuta. Ore, a gjova një vezën, djali. Ra në shesh u thye. Po miro, ti këtë nuk do ta thyesh, o vlla, ti thjesht do ta mbash në gojë. Ti s'do ta thyesh vezën. Jo, vlla, jo. Ndërrohet dënimi, djali. Mirë, në rregull. Jo të gjithë vezën në gojë, mbaj vetëm gjysmën brenda. Kështu. Çfarë tipi? Po va, ndërrova. Do mbaj brenda gjysmën e vezës. Gjysmën do ta mbaj jashtë. Po ti çfarë shesh ti? Ha? Po bëra tani dënimin me luk, me vezë kështu. Sa që shkotë, ha të vi për Po, qërë. po, jo, vlla, me i kokër vezë ka bërë 300 euro se i qitë mondën. Qa thoni ju, ta Di mbaj si, a, aty... jo, a di si t'ja bëj? Ta fus gjithë vezën në gojë, mor rripin e ti bi shpinës vetes, bi Me qa do bëj ore? ti bish mondës. vete se ti bie vete se ri. Ti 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 bish mondës. Kujt mondem vlla? Po ku ti shoni mondës? Po profesor, nuk e pa Fabio Lala atë dënimin që na bonin edhe dy. Kë dënim, vlla? Që na e boni falas. Ah, dënimi falas po ore. U ka bo dënim falas ju Klevisi pa qanun? I ra bythët 5 herë. Ku i ra? Ta shikosh me me nesër. O Klevis, po ti më kërkon 100 euro mua dhe u bën dënim falas tina? E boni mora, për pasha. respekt tash. I mora fratel. Tani djali, qa do bëjmë? Ha? Do ta bëjmë dënimin të radhës apo jo? Me këto? Po. Me sa është kollitja? Ngrije betin. S'ka më me 100 euro, ngrije. Di. Tre lojë mora rjesh me 100 euro, ja pranova tre lojë. Tani 100 euro më 100 euro profi. 100, Ngrije 100, beti, 200, djali. bëjnë 500. Ama ti 100 janë sa dush. Unë s'kam të rezi ma shumë. 200, ngrije 500, qi motrën pjesë. Jo, janë shumë, bre. Keni Jo, tre janë me shumë. 100 euro. Ma vonë, Ngrije ma betin, vonë. barika. Jo, janë shumë. A jeni biznesmena, ngrijeni betin. Po. Po çuna. 500 euro ta ka përzesh vezën me gjithë lëvoshk pa e thyer. Po jo, re vlla, çfarë do? Unë s'do vdes atë keq e vëllai. Pa ja merr fyti? Si ja merr fyti, jo vëlla. Po ja merr, o, ja merr, si ja merr. Jo, për të Jo. marr fytin e, për të marr fytin ja merr mondës vlla. Por e vezën thash mër burr, vezën nuk thash. E, mondës po them e unë. Okej, më fal. Okej, më fal. Se u kesh u kesh shpreha, më fal. E di, në këtë muhabet këtë. Se di valla, ky s'bjen dakord o shok, çfarë i bëjmë aty? Are tani, qa? Ha? Si profesor i mba dhe kokën shuri me syze, i ka syze beri këto vlla. Qa tipi që është, qa është? Jo re çuna, jo re, vetëm këteve. Që sa është ta mbaj vezën në gojë. Profesor Llogaria, profesor Silo Leps, Ajo është Ta mbaj vezën në gojë, o vlla, vetëm këtë. profesor Strategu. Ta mbaj vezën në gojë djali. Ore, para Tash atë bën të tjetër përveç vezës? Ju mora tre lojë rjesh, ju mora tre lojë rjesh valla. Pe një dënim. Tani ndryshoi gjellën, shoku. Se bre baldi që me motrë. Ku tu brenda maligjën. O, o Klevis, a e bëjmë e bëjmë me 500 euro, futet gjysën e vezës në gojë dhe 10 shpulla vetes me vezë në gojë. Hiqi motrën hape vari kari. Do më ndihmoni Hape, mua, shia. ju më ndihmoni 100 veta, shpërndani çik live. Hape shi Po mua. ndani live, ndani. Po çuna mos na leni më rëp shtëpia më. Bëni një like e gjithë fuqishëm. Dua ta Hape. marr për lojë vlla. Hape shi rëpt. O profet, edhe 10 Ta marr shpulla. një këtu vlla, prit. Hape shi rëpt. Bëni like. O Nazar, hajde këtu ore, su vlla që gji. E, 500 euro. Po li lojë ore, hajde lere 500 euro kari. Po li lojë. Ti flasim lojë këtu vlla. A je me mua ti apo ça? Di fluturej veza, më rëp Se ky shtëpia, Fabio di Lara fluturej është veza. jashtë. Ose ta kesh jashtë unë do këtu vlla, ose atë vesh. Për ti fluturu. O Klevis, po tra Jashtë veza më veshin tokë. e dhënë, vlla, ta Po kesh tra jashtë këtu Fabio Lara. Klevis, po tra veza më tokë do fillosh prap ta Këto nerva dish. që të bën. Ha? Po tra veza më tokë ose po e thive vezën do fillosh prap ta dish. Si po ra veza në tokë? Kur ti bish shpulla vetes, Po, kur po, të marrësh more, vezën jo, gojë, vlla, Unë do t'i bie me shpulla, po si s'do bie veza se do Ore dronitet. Fabio, janë pak, o vlla, janë pak 10 shpulla, çfarë po thua? o shok? o vlla pa do man vezën gojë këtu. Qit motrën ju atë qit fjalë. Do man ve. Po ja 500 euro, o vlla, po pse ona 1000 euro për ditë do t'i japim Klevisit, do i qive mo. Po ku vlla, e qike? po s'kam siguri unë do bie veza apo jo vlla, se i bie. e kam Jo, vezën por ra këtu, veza do- do fillosh prap. Po po ra veza do fillosh prap. Do Janë filloj shumë prap do 500 marr euro, vezë o tjetër. Fabio, do i qive 500 mo, euro o janë vlla. shumë Fabio, e ke të humbë lojë. Po mirë i japim 200 pra. Po 200 për 200 euro po, po jo 500. o Okej, 200. ha. Dy 200, 200. 200, hajde këtu, 200. Ja, shumë të Po, zinde. 200. Po, më 200 një euro, kusht, qa është kjo? me thi vezën, 200. me thi vezën dhe fillojsh prap nga fillimi, ta dish. 500. Jo, 200, 200. Ja, ja. 500 dhe Po, 500. thy veza, s'ka gjë. Me shini nënë se na i mori mo 2000 euro burr, na ja. Ore pasha pak, pak. o atëherë jemi 2 e 2 në lojë, o vlla. Po lozim 2 me 2, po lozim 3 me 1. Po mirë, boni 3 me 1. Qa? Boni Okej. 3 me 1. Të lidh jetë, të shkon pupla. Hajde. Mirë, hajde. A, se në unë një të shumë. Okej, në A shumë, po po tra veza në tokë dhe fillojsh prap, po thive vezën dhe fillojsh prap. Mos e vri mendjen, ja marr Okej, 500 euro të tyre unë. Se ti skollitesh, da unë e ti jemi e Skollitëm llogjikë. shumë. Bëni u tre. Ha, Me sa be, është loja, me sa kohë shkollitja? Me e do bësh 50 goditje për 500 euro. Me qa? 50 goditje kështu me dacka? Me vezën gojë. Me vezën gojë. Okej, po po ty e vezat. S'di Do gjë. fillosh Me prap. veza do fush tjetër e do fillosh na e para. Bravo. Jo na e para, do t'i numërosh të Po, para. po, na e para, re. Na e para, na e para, re. Si na e para, re. na e para, po mos e Po, vëni re. jo goditje, unë, se qive e Ku grua. ishte mbyllur Western Union dhe a ka tjetër aty afër e re. Apelojnë e re. Qa bini re, profesor Je. Fidenaci re. Ikte, ikte tjetri dhe re. He he he, hape re. Qa thua re, Hape, re. profesor? Hape, djali. Po profesor Islanda. Profesor Hape, lajvi, Bora djali, me makinë, që pi vetëm borë. Hape lojnë, o shok. Profesor Hape palestra. lojnë. Mirë, hape lojnë, djali. Hape tani se hika mo, ë, se u mërzitëm. Ore po dalëm se shqit rob, valla, veza do thyet, valla, po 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 po. Jo, nuk thyet veza, jo. Shtrëngoje noflën forti. Qa shtrëngoj, po veza s'është shekur, se qive e motë, Mirë. pjesë. Pa, pa provoje ti dil më tutje dhe provoje. Mos të shikojmë ne, s'ka gjë. Pa provoje. Okej, hape. Ipse. Prova teknike, vari karat. Mbrapa, mbrapa, backstage. Ja, ja, në çapet. Bëni like të gjithë, like, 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 like.